Gjendja jonë këtu ka qenë katastrofike, skandaloze. O nane, qa kemi heq. Pikën e zezë. Shumë e vështirë, shumë. Kena vujt jashtë mase. Tu ka qenë një kandahar i vërtet. Një kandahar i vërtet. Ka qenë aq e vështirë, se thash këtu krijohesh vetëm helme dioksid karboni dhe vetëm oksigjen nuk ishte këtu. Kështu një hapshin dyrt e penxeret se vite era më të mytë. Një ere papa nuk u rrite, po nga halli s'kishim qa me bënë. Vetëm shtollë atymi, kur frynda e era, në për shtëpia, në për njerë, në për tjetë, vesha roba, duke vesha roba do t'jashtë. Nga një film të punu si deri, në ngeshin qizme thash në balta. Vujtje e kena pas ekstrem. Jo 3 punëtor, po edhe 5 punëtor të kishe, do t'i pa ishe me hunjë, për vetëm arsye se nuk të lini Romën të shkarkoje se të hipshin në kamion apo në kamioqin, se edhe ata do ushtjeshin, nuk kishin faj. Natën dishim pa ndryqim, veshim ka një elektriku i binte bateria në shkoshim jem gjithë natën, më se pyt më kena vujt të zezë. Edhe ato makina që vishin për pastrimin e plera dhe mbetjeve nuk dugëshin nga tymi, nga zjarri. Ka qenë më të vërtet shumë gjendje e rëndë për t'jetuar. Katastrofë. Rëndejmi t'i tiru me gjithë fëmijët ne me dale me punu. Në nisje të dekadës së shkuar, Shqipëria ishte kthyer në një grop të madhe mbetjesh. Kishte vetëm 2 varreza të lishme plerash, të cilat merrnin edhe jetë njerëzish. Djegja e mbetjeve bëhej në fusha të hapura. Ndërkaq, riciklimi ishte diçka e huaj. Opozita demokratike, e cila dikur e kishte kundërshtuar, pasi kishte ardhur në pushtet, e kishte miratuar ligjin që lejonte importin e mbetjeve. Pra plerat nuk ishte kusht t'i ndalte më, dhe shqiptarët do të mbjetonin me to, gjendja duke e pa shpresë. Shqipërinë e kishin marrë plerat. Përballë tyre, shqiptarëve do të duhej të përmbysnin për ta ndryshuar realitetin, i cili po bëhej më tragjik nga dita në ditë. Një dekadë më pas, gjithçka duket ndryshe. Mirë po alarmi është po e njëjtë. Unë jam sot këtu për të paraqit para jush. Është një nga veprat korruptive e kapur në flagrancë. Hajdutëve mafios dhe drejtësia nuk vepron, nuk e shikon. Jo sepse rreziku ka mbetur i njëjtë, por sepse të njëjtë kanë mbetur politikanët dhe interesat e tyre. Përmbysja shoqërore dhe politike pas luftës së dytë botërore e kishte shpërfytyruar Shqipërinë. Në sloganin "Shkatro të vjetrën, ndërto të ren", vendi ishte kthyer në një kantier gjysmë primitiv, shkatrim ndërtimi. Por mbetej ende agrar dhe gjysmë feudal. Megjithse bujësia vazhdonte të ishte dega bazë e ekonomisë, qëllimi i pushtetarëve të rinj ishte industrializimi socialist i vendit. Ky ishte slogani kryesor dhe objektivi kryesor sidomos i disa kongreseve të Partisë Punës Shqipërisë në atë kohë, dhe ishte një kopje e modelit sovjetik për t'i dhënë përparësi industrisë prodhimit, mjeteve të prodhimit, pastaj prodhimit të sendeve të konsumit, dhe të dyja bashkë të mund të ndihmonin edhe bujësinë.
Një ndryshim i tillë strukturor kërkonte hapa të rëndësishme në industrializimin e vendit dhe u bë një plan kombëtar për të bërë industrializimin e vendit me iden deri në përfundimtar të mineraleve. Pra u çelën minierat, u ngritën fabrikat e pasurimit, u ngritën fabrikat që e çonin produktin nga lëndë e parë deri në një produkt të gatshëm për ta shitur në treg, ku vlera e shtuar ishte më e madhe. Në vitin 1960, industria ishte më shumë se 50% e GDP-së së vendit dhe Shqipëria shpallte tashmë realizimin e ndërtimit të bazës ekonomike të socializmit. Ndihmat ruse ishin sovjetike në atë kohë shumë të mëdha. Edhe kryesisht sovjetike edhe nga një vend tjetër i Europës qendrore lindore. Dhe natyrisht duke kopjuar edhe modelin e reformave në Ish-Bashkimin Sovjetik, kjo periudhë vazhdoi deri në fillim të viteve 60. Trajektoria ekonomike e Shqipërisë ndryshon pas daljes nga kampi socialist. Partneri i ri ishte Kina, ndërsa në politikat e zhvillimit të vendit hyri gjithnjë më shumë koncepti dhe praktika e mbështetjes vetëm në forcat e brendshme. Impakti i parë ishte në pjesën e industrializimit. Pra, ekspertët kinezë tashmë ishin prezent në gjitha veprat e nisura po të papërfunduara nga Bashkimi Sovjetik. Edhe nga Kina erdhi një sasi shumë e madhe ndihmash, edhe financimesh, dhe kjo lloj periudhe, pra nga viti 63-64 deri në 1978, konsiderohet dhe një nga periudhat ku Shqipëria ka marrë shumë financime dhe investime nga Kina për ndërtuar shumë uzina, fabrika apo infrastruktura të tjera shërbimesh. Në këtë periudhë, industrializimi kaloi në një fazë tjetër, me ndërtimin e kombinatit metalurgjik në Elbasan, disa hidrocentraleve, një rafineri të madhe nafte, zhvillimin e industrisë nxjerrëse për punuese të kromit, hekur nikeli dhe bakrit, disa uzina për prodhimin e plerave kimik, bitumit, çimentos, tullave. Shqiptarët po dilnin nga varfëria ekstreme, por njëkohësisht po e bënin vendin më të pajetueshëm. Industrializimi i vendit, përveç që e kishte rritur sasinë, kishte krijuar lloje të reja mbetjesh, ato industriale. Nisma e parë për menaxhimin e mbetjeve kishte karakter krejtësisht ekonomik dhe as pak mjedisor. Nuk ka pasur një legjislacion specifik në atë periudhë, por padyshim vendimet të qeverisë kanë menaxhuar situatën realisht për çështjet urbane, edhe për arsye të mënyrës përhapjes së popullsisë, jo këtij përqendrimi të madh që është aktualisht sot në zonën urbane, për arsye se më shumë se gjysmë e popullsisë jetonte në zonat rurale dhe dihet që gjenerimi për frym të popullsisë ka qenë shumë i vogël, të mbetjeve, gjenerimi mbetjeve për frym, shumë i vogël. Banaliteti i komunizmit do të ishte fatal për natyrën. Detyrat kryesore të planit të 4-5 vjeçar që do të aprovojë ky kongres. Në Kongresin e 5 të Partisë Popullore të Shqipërisë, objektivu vendos që për 5 vjet të hapeshin 115.000 hektar tokë pune. Partia i kishte shpallur luftë pyjeve. Mira hektar pyje u pren. Shteti kreu krim mjedisor. Pasi u kujtua se ambienti duhej mbrojtur, Pushteti Komunist miratoi dekretin me numër 5105 për mbrojtjen e mjedisit nga ndotja. Në 2 dekada krijuan komitete dhe inspektoriate. Fillimisht nuk bën gjë. Pastaj nuk kishin çfarë të bënin. Kjo ka ndodhur me një arrogancë të jashtëzakonshme drejt natyrës, drejt pyllit, dhe sasia e humbjes të pyjeve në Shqipëri ka qenë e jashtëzakonshme. Tatëpjeta ekonomike e viteve 80 po e shkatronte shoqërinë. Rritja ekonomike ishte negative. Borxhi sa 1/5 e ekonomisë. Shqipëria renditej në grupin e 15 vendeve më të varfëra të botës. Ishte koha kur në Shqipëri slogani më i shpesht ishte "Bardo tam" dhe parimet e marksizëm-leninizmit nuk i shkelim. Fytyra sociale pasaj atij regjimi doli në pasi një dështimi plot. Mungesa e ushqimeve jetike ishte gjëja e parë që u ndjej. U shtua shumë edhe varfëria në vend. Mjafton pamjet e dyqaneve të boshatisur, po dhe pamjet e shumë njerëzve ose personave në ato vite që duken për njerëz që
kemi të bëjmë me një popullsi që ka probleme edhe në të ushqyer edhe në cilësinë e jetës. Kishte nëna me fëmijë të vegjël, kishte familje me të smur, kishte njerëz që kishin vdekje dhe për të afruar kafen për njerëzit që vinin për të ushtuar në shtëpi, kafe nuk ishte në treg, duhet merri një autorizim. Duhet bëhet te Këshilli Popullor i Lagjes të merr një autorizim që ke këtë fatkeqësi dhe të jepnin sadopak kafe që ti të shërbehet. Rënja e komunizmit ishte moment triumfi për shqiptarët. Por pamjet e ditëve na tregojnë më shumë se kaq. Para tyre, mbi komunizmin kishin triumfuar plerat. Me një vendim të Këshillit të Ministrave të vitit 94, ato mund të bëheshin edhe më të shumta. Varfëria që kishte pllakosur vendin i bënte edhe më të rrezikshme. Fillimet e vitit 90 ishin të tmerrshme për shkallën e varfërisë dhe të papunësisë dhe ishte shumë e vështirë që të bëje një tranzicion nga sistemi socialist në ekonominë e tregut, sepse dhe ajo që trashëgoi ishte jo konkurruese. Shqipëria është një nga vendet me tranzicionin edhe më të gjatë, edhe më pak eficient, edhe problematik në shumë raste. Kriza me njerë u bë evidente mbas viteve 90. Hyn trena të tërë me pesticide të skaduara, të helmuese, të cilat u bllokuan në stacionin e trenit në Shkodër dhe pastaj tërë bidonat me pesticide u morën, u hodhën në përpërrenj, u hodhën në përlumej dhe asnjë se di se çfarë pasojash ka pas në kafsh, në mjedis dhe në njerëz. Në 1994 në Shqipëri është kaluar një epidemi e kolerës. Kolera ose vibrio kolera, shkaktari i saj, ka një karakteristikë që me ujërat depërton dhe mbetet në atë që quhet napë fratike. Napa fratike është ujë mbi argjilë nga të cilën ne pompojmë dhe marrim ujë për të pirë. Shqiptarët ishin shumë të varfër, ndërkaq besonin se duhet ishin të pasur. Të paktën duhet të bëheshin të pasur. Shumë shpejt. Mbi 70% e atyre mbi 18 vjeç kishin depozituar lek në 25 firma të rentiere të kohës. Skemat piramidale u toleruan për përfitime elektorale. Dhe konkluzioni im i parë është që Partia Demokratike ka ditur që në fillim se çfarë pasoja do kishte. Dhe duke qenë se ishin zgjedhje 26 majit, ato u toleruan, u dhanë garanci që janë sigurta dhe pas majit 96 deri në janar 97, për shqiptarët futën akoma më shumë para në skemat piramidale. Filluan të ofrohen përqindje interesi çuditshme. Jo më interesi me 4-5 apo 10% në vit, po 500-600% në vit, 30-40% në muaj. Por ato falimentuan, mbi 260.000 kreditor kishin humbur të gjitha parat. Për pasojë, plasi lufta civile, në të cilin u luftua edhe mjedisi, në mënyra që nuk ishin parë për gjysmë shekulli. Vendi po hynte në mijëvjeçarin e ri, gjysmë i shkatëruar dhe pothuaj i pajetueshëm. Për dekada, toka, ujërat dhe ajri shqiptarëve ishin lënë në duar të komiteteve dhe agjensive. Pra në një lloj arreste të qëllimshme. Vetëm më 2001, përmes ndryshimeve ligjore, kalohet në nivel ministrie. Përpjekje e parë serioze për mbrojtjen e mjedisit dhe menaxhimin e mbetjeve shënohet më 2002. Ligji përcaktonte kuadrin e përgjithshëm dhe disa procedura për menaxhimin e mbetjeve, kërkesa themelore për rregullimin e marrëdhënies midis veprimtarisë njerëzore dhe mjedisit, duke siguruar mbrojtjen e mjedisit dhe përbërësve të tij dhe zbatimin e objektivit kushtetues për të pasur një mjedis ekologjikisht të shëndosh. Teksa importi mbetjeve të rrezikshme ndaloi, mbetjet jo të rrezikshme mund të importoheshin me miratim qeverie. Ky akt, që duhet ishte në përputhje me direktivat europiane, do të krijonte nevojën e shumë vendimeve dhe do të hapte shumë telashe. Vetëm një vit më pas, një ligjëri do të rregullonte menaxhimin e mbetjeve të ngurta. Nëpërmjet neneve 8 dhe 26, ligji 9010 ndaloi importin e çdo lloji mbetjeje të rrezikshme dhe jo të rrezikshme, për qëllime të tjera, përveç përdorimit dhe riciklimit dhe posaçërisht për qëllime të ruajtjes, depozitimit dhe azjesimit. Akti lënë do të përdorej. Përmes një vendimi, qeveria nano do të lejonte importin e mbetjeve për përdorim, përpunim dhe riciklim në kundërshtim me ligjin 9010. Në plan, ishte biznesi me plerat sipas modelit BO.
Duke u thirrur në 2 VKM në kundërshtim me ligjin, përmes negocimit të fshehtë për përpunimin e mbetjeve të ngurta urbane, ishte përzgjedhur kompania Albanian Beg Ambient e Francesco Becchetti. Ishte një propozim atëherë që të silleshin mbetjet nga zonat e Napolit edhe zonat e Italisë mesme dhe të digjeshin këtu. Inceneratori parashihej të ndërtohej në zonën e Kasharit dhe do të dishte 1.4 milion mbetje urbane të përpunuara në vit. Firma italiane premtonte se punën do ta kryente me kosto zero, me kusht që 39% e kapacitetit të impjantit të përdoret për plerat e importuara nga Italia, mesatarisht 1400 tonë në ditë. Për ta thjeshtuar, 1400 tonë plera i bie rreth 70 kamion me 2 rimorkjo. Nëse do të kishte ndodhur çështja e ndërtimit të inceneratorit në Kashar, bazuar në importin e mbetjeve nga Italia, do të ishte një katastrofë mjedisore e jashtëzakonshme për aksin kryesor të zhvillimit të Shqipërisë Tiranë-Durrës. Natyrisht, kjo ishte një tregti, si thuash, me shumë dinakëri dhe korruptive. E para sepse kur të ofron një kapitalist i perëndimit që ti djeg plerat me kosto zero, diçka ka, se asgjë s'bëhet me kosto zero. Përveç shkelive ligjore, me qas VKM 806, i datës 4/12/2003, nuk lejon të djegjen, mediat zbuluan edhe se këshilltari ekonomik i kryeministrit ishte përfaqësues me prokuri kompanisë Albanian Beg Ambient. Në vend, shpërthyen protestat. Në të njëjtën kohë, kryetari i Bashkisë së Tiranës, Edi Rama, kërkon që të përfshihet në vendimarrje, duke i quajtur anomali institucionale lënien anash të bashkisë nga niveli qendror. Grupimi i reagimit qytetar, në të cilin ishin mbledhur shumica e organizatave jo qeveritare, kundërshtoi marrëveshjen. Rreziku për importin e mbetjeve ka qenë pa asnjë lloj diskutimi prezent, ka qenë një kërcënim permanent për ta përdorur Shqipërinë si një landfill gjigant për shmangur mbetjet e rrezikshme. Në protestën masive të 10 qershorit 2004, u hodhën domate e vezë në portretet gjigante të Fatos Nanos dhe Bashkin Finos, të cilët ishin 2 mbrojtësit më të mëdhenj të marrëveshjes. Ndërkaq që OSBE-ja e vlerësoi marrëveshjen në shpërputhje me Konventin e Bazelit, e ratifikuar në Parlamentin Shqiptar më 1999. Përkundër këtyre, investitori italian ishte i sigurt që projekti do të kalojë në fazën e ndërtimit, por ai po gaboi. Projekti mbeti në sirtarët e qeverisë, pasi përveç përballjes me protesta, u kundërshtua edhe brenda kabinetit. Fatos Nano u tërhoq. Pas humbjes në zgjedhjet e vitit 2005, ai do të jepte dorëheqje edhe nga Partia Socialiste. Kam vendosur që t'i qëndroj besnik moralit dhe filozofisë time politike, të marrë përgjegjësitë që më takojnë për situatën e krijuar dhe të largohem nga drejtimi i Partisë Socialiste. Kryetar do të bëj krye bashkiaku që kishte dalë kundër, Edi Rama. Duke u siguruar që për mua jeni të gjithë pjesë e familjes time. Pak para fundit të mandatit, qeveria Nano do të provonte ndërtimin në Fier të një grope depozitimi për mbetjet e rrezikshme. Ne nuk jemi dakord, se sa të mbytet gazi këtu. Të lmoj faren edhe me atë që do bini plerat këtu. Nuk jemi dakord të bëhet këtu të ne. Mbetjet ishin kthyer në traumë shoqërore. Çdo gjë që lidhej me to ngjallte debat, pasi ato ishin kudo. E kanë kthyer Shqipërinë në një kosht të madh mbetjesh. Ne kemi bashkëtuar me mbetjet për një periudhë shumë të gjatë. Deri para 10 vjetësh nuk kam parë askënd të dalë dhe të bërtas që pse mbetjet e mia janë pak më tutje në këtë fshat. Pse prenjtë e fshatrave janë të gjitha të mbuluara me mbetje. Por kjo nuk do e ndalonte qeverinë e re që ta lejonte importin e tyre, me shpjegimin se po lejonte më pak se sa lejoi nga vetë Bashkimi Evropian. Ne duhet vendosim për një kapitull të ri në këtë fushë. Me leje në xhep, në Xhavzotaj, në rrethin e Durrësit, investitor nga Serbia ngritën një impjant që dishte makina të vjetra nga vendet e BE-s. Kompania turke Kurum dishte në uzinën e saj në Elbasan 600.000 ton makina të vjetra në vit, po nga BE-ja. Shqipëria o kthej në një varrez terminale të lloj-lloj mbetjeve të Europës. Në mënyrë konstante
Kurumi ka pasur shqetësime lidhur me emetimet që dalin nga procesi djegjes, mungesën e filtrave dhe që ka agravuar jetesën e qytetin e Elbasanit. Me kosha për grumbullimin e mbetjeve të ngurta, ishin pajisur vetëm qytetet, por jo zonat rurale. Bashkiti depozitonin direkt në lumë. Mbetjet hidheshin nga do. Në nivel vendi, ishin vetëm 2 landfille mbetjesh, në Sharr dhe Bushat. Të kontrolluara, të lishme, por me kushte minimale sanitare. Të tjerat ishin gropa të mëdha, ku hidheshin e digjeshin plerat. Ne ishim në një amodhi totale të menaxhimit të mbetjeve, secila komunë, dhe nuk kanë qenë pak, kanë qenë 380 të tilla, i menaxhonte mbetjet sipas mënyrës të vet. E gjithë kjo solli në një ndotje masive. Shqipëria, le të themi, deri para pak vitesh, konsideroi si një kosh i madh mbetjesh. Kudo që ne shkonim, shikonim mbetje. Kudo që ne lëviznim, shikonim mbetje. Sepse secili fshat, secila komunë, secili prua shërbente si një vend depozitim për banorët që ishin rrotulltir. Me që në teren nuk parinte të bënte asgjë, qeveria u kthye sërish ligjeve. Më 2011 miratohet e para strategjik kombëtare e menaxhimit të integruar të mbetjeve. U miratua ligji organik për mbrojtjen e mjedisit, ligji 10.431, së bashku me ligjin organik për menaxhimin e mbetjeve, ligji 10.463 dhe aktet e tyre nënligjore. Ne kemi pasur një model drejt politikave të ambientit që lidhet me BE-n. Kuptohet kapitulli 27 që është mjedisi përgjithsisht, që ato e ndajnë kapitull, është shumë kompleks, kështu që dhe Shqipëria ka dashur për afrimin e këtij legjislacioni sepse është një nga kushtet për të përfshirë në BE që të kesh legjislacionin të ngjashëm me atë të BE-s. Në 4 vjet u miratuan më shumë strategji, plane rajonale dhe plane lokale se në 30 vjet. Asnjëra nuk u zbatua. Në vend se të hiqeshin, plerat u bën monopoli i Partisë Demokratike. Kjo që po ndodh, duket qartë që ka një prapasken të tipit mafios. Pra në Tiranë po ngrihet një monopol për t'u hequr ju të drejtën që të keni të ardhura, ato të ardhura minimale, dhe këto t'i grumbulloj një dorë dhe kjo dorë të kryej këtë biznes. Vend grumbullimi i Sharrës ju dha një kompanie. Romët që mblidhnin dhe riciklonin plastik u përndoqën nga ty dhe nga rrugët e Tiranës. Jam veti nënt, pa nim sociale, ushqie me mbeturinat. Bashkia del na merr karrocët. Na merr shpirtin them. Që unë nuk kam smun, ne më të tona, me kazonat. Vi dali policia, na rafi, na mori mjetet. Ku që kemë ne, më gjitha lamoj. Kam 8 kalamoj unë, për të majtë. Na rafi policia, na ka shty, na ka ofendu me llafet të pista. Ku ti qojnë ato 5 kalamoj që ka? Ai duhet kapi ato që merr me pisliqe më të larta, jo ne që dalim nga koshi i plerave. Kishte 2 vjet që debati për mbetjet vazhdonte. Ky ligj kur doli nga qeveria Berisha atëherë u kundërshtua shumë nga shoqatat. Kishte edhe një detaj të vogël që thoshte mbetjet e rrezikshme dhe mbetjet e tjera urbane në aspektin e importit mund të ndalohen ose kufizohen. Tani, ky detaj ose kufizohen ishte që i hapte rrugë në mënyrë absolute importit të mbetjeve. Lëvizja qytetare Aleanca kundër importit të plerave, e drejtuar nga një grup nismëtar ambientalistësh dhe aktivistësh për të drejtat e njerëzit, ja doli të mbledh 50.000 firma qytetarësh, të shoqëruara me fotokopjen e kartës së identitetit të secilit prej tyre. Pasi ishte miratuar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, mbajtja e referendumit kishte marrë vulën edhe të gjykatës kushtetuese. Dhe presidenti Bujar Nishani kishte caktuar 22 dhjetorin, datë mbajtjes së referendumit. Personazhi më i rëndësishëm i luftës kundër plerave do të ishte Edi Rama. Premtimi i tij ishte i qartë, bllokim total i importit të mbetjeve, sepse Shqipëria nuk ka kapacitet për ta kontrolluar dhe menaxhuar importin e tyre. Koalicioni socialistëve, ndryshe i quajtur Koalicioni 1 milion shuplakave, i fitoi zgjedhjet. Do t'jem kryeministri juaj, por dhe krye shërbëtori juaj.
dhe premtimi do të mbahej. 2 muaj para datës së referendumit, ligji që ndalonte importin e mbetjeve të rrezikshme dhe atyre të parrezikshme u votua në parlament. Plerat në Shqipëri nuk do të hynë asnjëherë deri ditën kur Shqipëria do të jetë në gjendje të seleksionojë, të ndajë, të mbledh, të përpunojë plerat që prodhon vetë. Shqipëria ju mbylli dyert plerave të huaja. Kishte ardhur koha që të pastrohej nga ato që krijonte vetë. Duhej nisur nga zero. Nuk ishte asnjë vend depozitimi apo vend djegje sipas standardeve europiane. Në Tiranë, Elbasan, Fier, Durrës, mbetjet digjeshin ditën për diell, duke çliruar në atmosferë gaz metani, 25 herë më i dëmshëm se dioksidi i karbonit. Kishte rreth 200 vend grumbullime mbetjesh pas një standard. 130 prej tyre cilësoheshin bomba ekologjike. Ku hedh? Në lum. Po. Të gjitha raportet ndërkombëtare kishin të njëjtat përfundime. Mbetjet hidheshin nga do, pa kriter dhe në mënyrë të pasigurt. Veçimi ishte i kufizuar dhe riciklimi në nivel shumë të ulët. 50.3% e popullsisë mbulohej me shërbimin e grumbullimit. Çfarë thënë shërbimi i grumbullimit? Është marrja e mbetjeve nga koshi dhe çuarja diku në një vend grumbullimi. Pjesa tjetër, askush nuk e dinte ku shkonte. Shkonin në Lumej, shkonin në Purenj, shkonin gjithkund nga vetë persona. Në këto kushte, Ministria e Mjedisit arrin marrëveshje për ndërtimin e një inceneratori, i cili do të diqte mbetjet në Elbasan. 22 milion euro ishte vlera atij koncensioni që do të përfundonte në gjykat dhe për të gjitha arsyet e gabuara do të gjykohej jashtë saj. Inceneratorët dhe flakët që i shoqërojnë do t'i shpjegoj më vonë. Para se të ecej përpara, do të bëj një gjysmë hapi prapa. Plerat e huaja ishin sërish në pragun e Shqipërisë. Edi Rama ishte në udhkryq, të shpëtonte një industri e cila kishte investuar mbi 100 milion euro dhe të punësonte 35.000 veta, apo të mbante fjalën që ju kishte dhënë shqiptarëve. Kur erdhi në pushtet Partia Socialiste, e pa që në këtë rast ne kishim shumë me dhjetra, kishim shumë fabrika riciklimit të plastikave, të metaleve e tjera dhe këto rrezikoheshin që të falimentonin. Kishte, së di, më duket një shifër të madhe punojësish gati, së di, disa mijëra. Më kujtohet, ajo shifra ishte e madhe shumë. Atëherë u detyrua dhe kërkoi që ta ndryshoj ligjin. Tha që të lejojmë të importojmë mbetjet. Atëherë prap problemi u kthye politik. U ngrit Partia Demokratike bashkë me shumë shoqata tjera dhe thanë që nuk do pranojmë plera vetë. Na kundërshtuat, atëherë ne prap, ne që aprovuam, nuk do e pranojmë. Kundërshtimin ja përkujtuan përmes protestave. Jo plera në Shqipëri! Jo plera në Shqipëri! Të njëjtën gjë do ta bënin edhe ricikluesit. Episodet e reja të sagës së mbetjeve transmetoheshin për ditë. Mbetjet do të mbeteshin gjatë në rrugë dhe sheshe, podiume konferencash dhe studio televizive, dhe përfundimisht jashtë vendit. 3 vjet pas në nënshkrimit të parë si kryeministër, Edi Rama kishte vendosur të mos hapte rrugë. Shqipërisë i mjaftonin mbetjet e saj. Brenda 6 muajve, Ministria e Mjedisit do të nënshkruante kontrata për 2 koncencione të reja. Plerat po ndaheshin në 2 epoka. Larg syve, larg mendjes. Kështu i trajtojmë plerat. Pasi mbushim qeset, i nxjerrim jashtë shtëpisë dhe dikush vjen dhe i heq. Ato hiqen, por nuk zhbohen. Shumica gjërave që edhim janë ende diku tjetër. Këto nuk janë kodra të zakonshme. Janë bërë nga plerat që idhen në landfill. Ky që shihni është më i madhi në vend. Është landfilli Sharrës në Tiranë. Çdo ditë në të idhen 1200 ton mbetje. Brenda një viti, pothuaj 500.000 ton. Plerat e hedhura këtu kanë arritur lartësi prej 40 metrash. Çdo vit, mali plerave rritet edhe për disa metra. Në Sharr,
si në çdo landfill, mund të gjesh pothuaj gjithçka. Rreth 20% e mbetjeve janë plastike, 19% është letër, karton, 4% elektronik, bateri që do të ndryshken dhe do të çlirojnë metale të rënda, siç janë mërkuri dhe plumbi. Pjesa tjetër është përzierje e gjithçkaje. Teksa materialet organike dhe elementet kimike nisin të shpërbohen, toksinat lirohen dhe arrijnë në pjesën fundore të landfillit. Këto lëngje janë plot metale të rënda dhe amonjak. Por si parandalohet rreziku që ato t'i arrijnë ujërat nëntoksore? Ne këtu ndodhemi në një qelizë të re e cila është destinuar për menaxhimin e mbetjeve urbane. Janë 3 shtresa gjeosintetike të cilat i vendosen mbi këtë membran. Shtresa e parë është një shtresë bentoniti, i cili është një material argjilor sintetik i cili vendoset mbi këtë shtresë, mbi argjilën natyrale. Mbi betonit vendoset një shtresë HDPE ose polietilen me densitet të lartë, i cili ka një spesor prej 2.5 mm, i cili bën të mundur hidroizolimin komplet të vaskës për të grumbulluar të gjitha ujërat dhe kullesat të cilat ndodhen dhe do gjenerohen nga mbetjet të cilat depozitohen dhe menaxhohen në këtë qelizë. Mbi HDP-n vendoset një geotekstil i cili ka funksion mbrojtjen fizike të barierës HDP-s, e cila bën jep mbrojtjen e fizike dhe gjithashtu dhe ndihmon dhe kullesën e ujërave. Mbetjet janë trajtuar me kaq kujdes për më pak se gjysmë dekade. Mirë po ne kemi hedhur dhe varrosur plera për një kohë shumë më të gjatë. Dhe pa u shqetësuar për dëmin që shkaktojnë. Mjafton të kthehemi në vitin 2016. Pamjet e fundbotshme të maleve me plera që diqen. Njerëz që mezi dallohen nga tymi që nxin dhe elmon. Dhe kafsh që ushqehen me sëmundje. Kjo ishte fotografi e Sharrës dhe mbi 200 vend depozitimeve të tjera gjithandej Shqipërisë. Shqipëria ishte kthyer në një kosht të madh mbetjesh. Gjithkund derdheshin mbetjet sipas shefit të kryetarit të komunës ose të administratës të bashkisë. Banorët ishin koshient për problemin e këtij mosmenaxhimi vetëm në momentin që binte zjarr tek mbetjet dhe nuk ishte nevojshme fare më besonin që të vihej zjarri në mbetjet. Sepse mbetjet janë të tilla që prodhojnë gaz të madh metani dhe doan s'duan atje një shkëndije vogël e ndes. Miliona euro dhe dollar të çuar dëm ishin shenjë qartë e një nevoje të madhe për t'i bërë gjëra ndryshe. Në dhjetor të vitit 2014, u nënshkrua kontrata e parë. Lefter Koka, ministër i mjedisit, dhe Stella Gugallia, administratore Alptec Energy, punë firmat e tyre në draft kontratën për ndërtimin dhe administrimin e implantit të përpunimit të mbetjeve urbane. Për këtë nënshkrim, e ardhmja do ju rezervonte ndjekjen nga drejtësia, ulsen e të pandeurit, përkatësisht qelinë e burgut. Por fatet e tyre personale nuk kanë lidhje me fatet e shqiptarve. Dhe është fat që po aty nis varrosje e sigurt e plerave. Pika fundore në Elbasan ishte e para në vend sipas standardeve. 3 vjet pas, në Tiranë dhe në Fier, do të niste puna për landfillet, ku mbetjet do të trajtoheshin sipas hierarkisë së përcaktuar në strategjinë kombëtare për menaxhimin e integruar të mbetjeve. Strategjia e miratuar për vendin në vitin 2019 ka parashikuar një sër masash që kanë të bëjnë me menaxhimin e mbetjeve. Një pjesë e tyre kanë filluar të zbatohen, unë do të thoja të tilla si mbyllja e disa landfilleve që ishin ilegale të shpërndarë në gjithë vendin në mënyrë të pa rregullt për gjatë lumejve. Një pjesë e tyre është mbyllur, është sistemuar ose është sjellë në parametra të nevojshëm. Ka disa përmirësime që lidhen me planifikimin lokal të menaxhimit të mbetjeve. Bashkitë kanë avancuar në hartimin e planeve lokale për menaxhimin e mbetjeve. Shqipëria ka 12 qarqe dhe ka 10 zona mbetjesh. Është arritur në konceptin zona mbetjesh përkundrejt qarkut, sepse jo gjithmonë zona e mbetjes bën sens sipas territorit që mbulon një qark. Vetëm në disa raste kjo nuk është e njëjtë me qarkun. Për shembull, qarku i Elbasanit me zonën e mbetjeve Elbasan është i njëjtë. Po për shembull, qarku i Shkodrës me qarkun e Lezhës janë bashkuar si 2 qarqe administrative për të krijuar një zonë mbetjeve. Pra kemi rastin kur 2 qarqe janë bashkuar dhe kanë krijuar një zonë mbetjesh. Po kemi rastin tjetër ku një qark është ndarë më dysh dhe ka krijuar 2 zona mbetjesh.
Një nga këto pika është shara. Çfarë është bërë dhe çfarë bëhet aty? Ajo çfarë ndodh aktualisht në landfillin e Sharrës është menaxhimi I mbetjeve që vijnë nga gjithë qarku I Tiranës dhe Bashkia e Durrësit. Mbetjet ndjekin një procedurë e cila ka të bëjë me menaxhimin dhe regjistrimin e të gjitha mbetjeve dhe kamionave që në hyrje të objektit, ku të gjitha mjetet janë të regjistruara, kalojnë në një procedurë dokumentacioni që I përket pjesës peshimit, verifikimit të mbetjeve, tipologjisë dhe më pas plotësimit të dokumentacionit, formularëve të nevojshëm, peshimit dhe depozitimit të tyre më pas në kapanonin ku bëhet rekuperimi I materialeve të riciklueshme. Pas kësaj procedure, aktualisht në këtë fazë të projektit, mbetjet pasi kalojnë diferencimin, mbetjet të cilat diferencohen dhe janë materiale të riciklueshme, grumbullohen, presohen dhe më pas kalojnë cilën e parë për industrinë e riciklimit, ndërkohë që pjesa tjetër e materialeve depozitohet dhe menaxhohet në landfillet e reja të cilat janë ndërtuar për qëllimin e menaxhimit të mbetjeve deri në përfundim të ndërtimit të fazës ndërtimore të implantit të djegjes dhe prodhimit të energjisë. Për gjithë të punë, kompanisë koncesionare I paguhen 29 euro për tonë. Në të përfshihen edhe investimi fillestar, si dhe operimi dhe mirëmbajtja. Compared to other European countries, the cost that we're offering the city is quite low, very low. I'd say the lowest within Europe. However, I must also state that waste incineration to create energy is also quite a capital-intensive undertaking. You know, the reason for this is because we're using the latest state-of-the-art technologies. Also, the equipment will need maintenance during the period of concession and afterwards. And highly skilled employees that can operate this equipment. So our current price right now is 29 euros per ton, which is very low. Kostot janë më të vogla edhe se të gjitha vendet fqinje. Në Greqi për një ton paguhen 53 euro dhe mbetjet nuk kapsulohen siç duhet. Në Serbi, planet janë që për një ton mbetje të paguhen 70 euro. Në Kosovë, përkundër faktit që mbetjet hidhen në vend depozitime jashtë çdo standardi, paguhen për familje 6 euro në muaj. Këtë koncept shqiptarët mirë e mirë do duhet ta kuptojnë. Ndotësi e paguan që ta ketë pastër. Aq sa e paguan, atë shërbim merr. Pra, nëse duam të kemi Gjermani, duhet ta paguajmë. Ne nuk mund të kërkojmë që të paguajmë vetëm 10 euro për ton për mbetjet, sepse me 10 euro për ton, mbetjet do të hidhen në lum, që të pastrohet Shqipëria, që të jetë Tirana më e pastër, që të jenë qytetet tona më të pastra, që të mos kemi lumenj më me mbetje, që të mos I derdhin mbetjet në çdo prua të mundshëm, do të duhet të paguajmë që ky shërbim të ofrohet në çdo cep të Shqipërisë, të ofrohet në çdo fshat të Shqipërisë, të ofrohet jo vetëm një herë në javë, por të mund të ofrohet shumë herë më tepër në fshatrat më të thellë të Shqipërisë, dhe të mund të marrin të gjithë një shërbim I cili do të na bëjë Shqipërinë të pastër. Përveç depozitimit, në Sharr ndahen materialet e riciklueshme, sepse koha e shpërbërjes së tyre është e gjatë dhe sepse ato materiale kanë vlerë. Në kapanonin selektimit përpunohet nga 600 deri në 800 ton në vit. Ktu është procesi I shkarkimit dhe mbushja e ripit në transportier. Nga transportieri kalon në selektim. Në selektim janë rreth 18 punonjës, të cilët punojnë me 2 tune. Ktu bëhet ndarja më pas e kartonit, plastika PET, plastika e bardhë, kauçuku dhe PVC-ja, plus kanaqet ose metali. Më pas, këto kalojnë në kartoni dhe plastika kalojnë në transportin tjetër, I cili në pres, I cili më pas nxjerr në kubik. Nxjerr në kubik të gatshëm për shitje. Si plastika, si kartoni. Bakteret zbërthejnë vetëm mbetjet ushqimore. Por çfarë ndodh me gjithçka tjetër që hidhet? Me plastikën, rrobat, metalet. A shpërbohen? A kalben ato? Dhe nëse po, sa kohë ju duhet? Bazuar në studime të shumta, ushqimet shpërbohen më shpejt, brenda javësh apo muajsh. Letra brenda 1 apo 2 muajsh, pambuku nga 6 muaj deri në 1 vit. Materialet sintetike duan dekada të shpërbohen. Metalet si alumini I duhen shekuj. Xhamit mijëra vite. Ndërsa disa materiale plastike mund të mos shpërbohen kurrë. Këto koshtrirje vlen kur materialet janë në kontakt të vazhdueshëm me ambientin që I rrethon. Por materialet e ngjeshura në landfill duan shumë më tepër kohë të shpërbohen. Me shtimin e
elementeve të cilat përdoren në përdorimin e përditshëm, me elementet gjysmë përquese, ditë që kanë plumbra, kanë kobaltra, kanë lëndra kimike ose bateritë, mjafton litiumet e gjitha që janë me shumicë, detyrimisht depozitimi i tyre në mjediset e landfillit ose në mjediset të pakontrolluara, detyrimisht do të sjellë dhe shtimin e agresionit në thonjza të këtyre produkteve ndaj natyrës, po dhe ndaj njerëzve që gjallojnë atë. Disa prej atyre materialeve tani janë të riciklueshme. Groposje e varrezave të vjetra të plerave në kërkim të tyre do të dukej skenar post-apokaliptik, po të mos ishte i vërtet. Ka vende europiane si Belgjika që kanë nisur ta bëjnë këtë gjë. Prandaj, ajo që po bëhet në Tiranë, Elbasan dhe Fier ka kaq rëndësi, sepse Shqipëria nuk mund të jetë një varrezë e madhe plerash, edhe kur ato depozitohen në mënyrë më të sigurt. Aq më pak, kur kemi shembuj si landfilli i Bushatit. Ndikimi i ndotjes duhet parë i lidhur me shëndetin e njerëzve dhe kjo është pika më e ndjeshme, por i parë edhe me cilësinë e mjedisit. Landfilli është një zgjidhje jo e mirë sepse kërkon shumë tokë. Dhe tokën nuk e rigjeneron dot as për 40 vjet, sikundërse me përmendën në fillim. Është përgjithmonë. Praktikisht ajo tokë nuk kthehet më. Ajo është tokë që ka brenda saj një sasi mbetje të cilën ti nuk e di se sa e dëmshme është, se çdo gjë është atje brenda. Që gjithmonë do të kullojë në ujërat nëntoksore, do të ndosi. Pra landfilli është shumë i dëmshëm. Ka raste që landfillet ekzistuese i mungon infrastruktura shoqëruese, sepse një landfill nuk mund të jetë vetëm landfilli. Përveç shtresave të cilat duhet të jenë adekuate përpara se mbetjet fillojnë të depozitohen në të, landfilli duhet të ketë përkrah një impjant trajtimi ujërash, ku këto ujëra apo sllamet që kullojnë duhet detyrimisht të trajtohen në këto impjante të trajtimit të ujërave për të arritur parametrat e duhura përpara se të shkarkohen në trupat ujor. Gjithashtu duhet të jenë të instaluara dhe impjantet e kapjes gazit metan, i cili është një nga gazet më të fuqishme me efekt ser, dhe një nga problematikat kryesore për sa i përket menaxhimit mbetjeve është pikërisht emetimi i gazave me efekt ser dhe një ndër to edhe metani. Europa i detyron që nga 21% sa është tani, pasi në periudhën 2008-2017 është zvogluar me 43%, deri më 2035, vetëm 10% e mbetjeve të depozitohen në landfille. Në disa shtete, më pak se 5% e mbetjeve përfundojnë në landfill. Një pjesë duhet të riciklohen. Të tjera duhet të digjen për të prodhuar energji, jo thjesht të incinerohen. Që këtu vjen kryefjala e madhe bisedave të vogla, incineratori. Çfarë do të bëjmë ne me mbetjet që ngelen? Ne do të duhet që ti çojmë diku. A duhet të çojmë në landfill apo duhet të prodhojmë energji prej tyre? Midis groposjes së tyre dhe groposjes së një sasie toke e cila nuk përdoret më, përveç se për të mbjellë me pemë, pasi investohet një shumë e jashtëzakonshme për të kapsuluar këto mbetje pasi mbaron jetën landfilli. Sigurisht që të gjithë ata që merren me mbetjet preferojnë rikuperimin për energji. Sot Stockholmi ngrohet përmes djegjes së mbetjeve. Sot Vjena e ka incineratorin në mes të qytetit dhe e përdor si një pikë turistike, si një atraksion turistik. Pra ndotja që ndodh aty është absolutisht zero. Në Europë janë 504 impjante prodhimi energjie nga mbetjet, 63% e të cilave gjenden në Francë, Itali dhe Gjermani, që në mesatare europiane djegin 27% të gjitha mbetjeve. Në vendet nordike, mesatarja është mbi 40%. Suedia dhe Danimarka djegin më shumë se gjysmën e mbetjeve. Përgjatë 2 dekadave të fundit, sasia e mbetjeve që digjen është dyfishuar, teksa ajo e mbetjeve që idhen është përgjysmuar. Në shumë vende janë vendosur ndalesa për hedhje mbetjesh në landfille. Si rrjedhoi, më pak se 5% e të rësisë së mbetjeve të tyre përfundojnë aty. Të tjerat përfundojnë në incinerator. Shqipëria ka 2 të tillë, në Elbasan dhe Fier. Ai i Tiranës po ndërtohet. Pjesa e impjanteve trajtimit të mbetjeve janë një investim më permanent, ndërtohet dhe mund të funksionojë për vite të tëra. Mbi të gjitha në vende që niveli i riciklimit dhe ndarja në burim e mbetjeve është shumë larg sfidave të caktuara nga vetë qeveria shqiptare apo nga Bashkimi Evropian. Deri tani të paktën nuk është se ka në një
ndikim ose reklamim të faktit që incineratorët ndikojnë shumë negativisht edhe ke cilësia e aerit apo ke mjedisi, pavarësisht se një pjesë janë me gropostja, një pjesë janë me ripërpunim, një pjesë janë me riciklim apo me ndonjë element tjetër. Thjesht dhe vetëm për efektin e tyre në mjedis, për punimin e mbetjeve urbane publike, efekti tyre padyshim që është pozitiv. Incineratori i Elbasanit është vënë në punë në 2017, që atëherë ka djegur mijëra ton mbetje dhe ka prodhuar mbi 1.2 milion megawatt-orë energji elektrike. Për atë të Fierit ka plot rrëfime dhe një të vërtet. Nga analizimi që i kemi bërë si gjendjes faktike dhe gjithë dokumentacionit cilin është vënë dispozicion për hartimin e akt ekspertizës, kemi dalë në konkluzionin që kjo vepër ka kushtuar 35 milion euro. Ndërkohë që në kontratë ka qenë parashikuar që investimi të kishte një vlerë rreth 32 milion euro. Kemi një diferencë të vlerës faktike të punimeve të realizuara me vlerën e parashikuar. Kjo ka ardhur si shkak, arsye kanë qenë dy shkaqe më kryesorët, ka qenë ndryshimi vendit ose sheshit të ndërtimit që do ndërtohej objekti dhe përmirësimi dhe ndryshimi i linjës teknologjike, i cili ka ardhur në përmirësim nga ai çfarë ishte parashikuar në kontratën e nënshkruar për koncesionarin. Duke u bazuar në dokumentacionin e dosjeve, rezulton që kjo vlerë monetare, rritja, nuk është faturuar, nuk është njohur nga ana e supervizorit. Pra është një kosto e cila nuk i ka vajtur shtetit, është një kosto dhe ka dokumentacionin dosjen e mbikëqyrësit që kjo kosto është marrë përsipër nga vetë shoqëria koncesionare. Pra edhe pse kemi tekalim të vlerës kontratës, e gjithë diferenca do të merrej në konsideratë, do të ishte kosto e vetë kompanisë koncesionare. Kontrata për impiantin e Sharrës u nënshkrua më 2017. Vlera e investimit, që në tërësi do të mbuloj nga koncesionari, ishte 128 milion euro. Ky projekt parashikon dhe janë ndërtuar dhe vazhdon ndërtimi për një sër objektesh, të cilat janë landfille të tipologjive të ndryshme, është impianti trajtimit të ujrave, janë kapanonet për rekuperimin e materialeve të riciklueshme, dhe ajo çfarë është kryesorja pastaj është në zemra e projektit është impianti i djegjes dhe prodhimit të energjisë elektrike ose impianti waste to energy, i cili do jetë fokusi dhe objektivi kryesor, i cili parashikon ndërtohet për menaxhimin e mbetjeve në një periudhë afat gjatë, duke respektuar të gjitha direktivat dhe normativat e Bashkimit Evropian. Për ta vënë në perspektivë, mund ta krahasoj me planet për inceneratorin e Beogradit, i cili llogaritet të kushtoj 350 milion euro, 2 herë gjysmë më tepër se ai në Sharr. Inceneratori do të ndërtohet me teknologji moderne, vlera e së cilës i kalon 70 milion eurot dhe me kapacitet pritës prej 1200 deri në 1400 tonë në ditë. So the project is set to be fully completed by 2025. The benefits it will bring to the country and to Tirana will be a reduction of waste, lowering of carbon emissions. We're creating more jobs, and it's just going to be more sustainable for the environment. Facility that's going to have later state-of-the-art technologies that will be almost fully automated. Pra përveç që do të na shpëtojë nga plerat, do t'i bëjë edhe të përdorshme. You know, one of the reasons to create the waste-to-energy plant is in order to create energy for sometimes the deficits of energy that are had here in Albania. Another benefit is to reduce the amount of space being used, because the waste is being reduced once it's incinerated. It's reduced by around 90%. So the volume of the waste is much less. And then the waste that remains are ashes, and these ashes are not going to be creating methane emissions like a traditional landfill would. Plerat nuk mund të jenë problem dhe as pjesë e problemit. Ato me vlerë riciklohen, më pak të vlefshme digjen dhe të pavlefshmet varrosen. Por aq sa janë ricikluar, djegur dhe varrosur plera, Shqipëria është më e pastër. Krahasuar me veten dje, krahasuar dhe me fqinjët sot dhe gati për nesër. Aty kishim malin me plera. Jo po u bë incineratori, jo po këto e bë ato. Dakord, pati probleme, pati probleme. Pati njerëz që deshën me nxjerr mjalt nga plerat pati. Ata kanë punën e vet. Llafet atyre që janë arrestuar në llogarin e kundërshtive të lloj-llojshme, i ka marrë gjithmonë era. Bashkë me emrin e tyre.
ndërsa veprat janë ato që mbeten për historinë. Për dekada, ne kemi bashkëjetuar me plerat. Profesionistët nuk dëgjoheshin, sepse politikanët korruptoheshin dhe kriza thelloi. Shmangja nga katastrofa na ka kushtuar shtrenjtë. Por ata që na sollën buzë greminës janë ende aty. Dhe me njerëz të njëjtë, rrëfimi nuk mund të jetë i ndryshëm. Prandaj, përballja është e domosdoshme. Është nevojë të sotmes për të ardhmen e shqiptarëve.